ijtanibu kathiran min adh-dhann, Allahu subhanahu wa taala thotë largonu prej shumicës së mendimeve. Pse prej të gjithave jo? Ijtanibu kathiran min adh-dhann, largonu prej shumicës së mendimeve. Pse prej të gjithave jo? Për shkak se me mendue mirë për besimtarin lejohet. Nuk lejohet me menue keq për te. Nuk lejohet me menue atë që është negative, ama lejohet me menu mirë. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, largoni shumicës së supozimeve, mendimeve negative, për shkak se mendimet e mira lejohet. Edhe nëse s'ki argument, lejohet me mendue mirë për një besimtar. E njeh një besimtar, nuk e din, a fal namazon ajo, lejohet me menu se ky e bën atë. Nuk e din, a jep sadaka ajo, lejohet me menu se jep. Nuk e din, a i bën mirë të tjerëve, lejohet me menu edhe pa e ditë. Por nuk lejohet me menu për besimtarin, ndoshta mos rren ky. Kjo është negativ. Ndoshta është haj, kjo është negativ. Ndoshta është kështu, ka ana negative nuk lejohet. Ana pozitive lejohet. Argument se lejohet ana pozitive, Allah subhanahu wa taala në surën Nur, atëherë kur munafiqët kanë shpif për Aisha radhiyallahu anha, Allah subhanahu wa taala në Kur'an thot për besimtarët ka qenë më e mira që të menojnë në vetët e tyre hajra. Të menojnë në vetët e tyre të mirën për Aishën. Cila është e mira? Se Aisha është e pastër radhiyallahu anha. Pra ky është argumenti i Kur'anit se lejohet për besimtarët me pas mendim të mirë edhe nëse s'kemi argumente, kurse nuk lejohet me pas mendim të keq për besimtarët kur nuk ka argumente.